Të ka lali shpirt, të ka lali xhan. E thosha, avash, mi zemër, e thosha, avash, si bote, ti sikur se ke përdor lali në herë në jetën tate, më fal. Do me thënë, shumë. Pse që shkollë e ke ti, më tha mua, që shkollë e ke ti? Baby, Google me. Kush do t'jep ty llogarit që shkollë e kam unë? Po s'dua. Gjeje. A kam shkollë unë apo jo? Në studio. Gjeje. Ask. Hajde, come on, come on, come on. Come on. Ajo tjetra, kjo që ke qef ti, që të nominoj ty, bën sikur s'më njeh dhe unë e kam thënë që në fillim. Më njeh shumë mirë. njeh? Po, më njeh shumë mirë. Babai im ka qenë profesori, ndoshta i motrës saj, se kjo nuk e di. Më njeh shumë shumë mirë. Dhe do t'ja them që mos bëj sikur s'më njeh, unë kam qenë në New York e mbaj mend sepse ne kemi njerëz të përbashkët që njohim. Unë nuk e njoh këtë personalisht, po ajo e njeh prezencën time. Njeh tim atë, se atë e njohin të gjithë nga qyteti nga vjen ajo, të gjithë pa përjashtim e ka njohur, shumë figurë nderuar, respektuar, dhe mbaj mend tash se më kujtua mbrëm, po që nuk i dhash konotacion, po do t'ja them kur të bjerë rast. Mbaj mend nga që neve kemi shumë njerëz përbashkët. Është këtë Kristi, Sabina, domethënë unë jam shoqe me Sabinën, ti je shoqe me Sabinën. Mbaj mend që më është futur në stories. Dhe unë e mbaj mend thjesht emër mbi emër që kam thënë: "Kush është kjo?" Sepse unë jetoj shumë larg edhe është ajo ideja, më kupton, më kupton? Që mos bëj sikur s'më njeh. Dhe ja kam thënë që ditën e parë. Don't act. Dhe ka një gjë, njerëzit që ti thua më njohin dhe e njoh, do të kujdes. Pikërisht. Jo, sidomos kur bëjnë sikur s'të njohin.